Horoskopi ditor, 9 shkurt 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, kjo ditë pritet të jetë mbushur me shumë nervozizëm dhe mundohuni që të mbani veten nën kontroll në mënyrë që të reduktoni dëmet. Mundohuni që të përqendroheni tek ndjenjat, pasi kjo do të jetë mënyra më e mirë për të kaluar çdo problem. Demi. Të lindurit e kësaj shenje do të parashikohen me zhvillime pozitive për shkak të instiktit i cili nuk do t'ju zhgënjej kur. Ka ardhur momenti që të merrni më shumë se kaq. Ju parashikon një prej shenjave më të favorizuara të horoskopit. Binjakët. Është një ditë mjaft e favorshme për të lindurit e kësaj shenje astrologjike, të paktën kështu është shprehur Paolo Fox, të cilët do të kenë mundësi që gjatë të gjithë kësaj dite të zgjidhin një keqkuptim. Ndikimi i favorshëm i yjeve parashikon rikuperim energjisë dhe përmirësime të ndjeshme në sferën profesionale. Gaforia. Duhet të mundoheni që çdo situatë ta keni nën kontroll. Sa i takon punës, parashikohet të esni përpara në disa kërkesa të rëndësishme. Lidhur me raportin sentimental, parashikohen luhati humori dhe keqkuptime. Luani. Të lindurit e kësaj shenje mund ta gjejnë veten në disa kritika në çështje dashurore. Në ndikimin as pak pozitiv dhe të favorshëm të yjeve, paraqitet kritike situata në jetën sentimentale. Virgjëresha. Ju prit një ditë e bukur në sajt të ndikimit favorshëm të yjeve, sidomos në sferën profesionale. Ndërsa në raportin e çift parashikohen probleme të vogla, të cilat mund t'i menaxhoni me kujdes. Peshorja. Parashikohet një ditë mjaft komplekse e cila ka për të mbyllur një cikël ditësh mjaft të favorshëm. Ka ardhur momenti që të kërkoni mbështetjen e personave që keni pranë. Mundohuni të rigjeni qetësinë e merituar pasi keni nevojë për të lënë pas shpinën të gjithë vështirësitë e kaluara. Akrepi. Mos mendoni më për të kaluarën pasi yjet ju ftojnë që të lini pas shpine çdo gjë dhe të shikoni rreth të ardhmes. Në këtë mënyrë do të keni një periudhë rikuperimi psikofizik duke u munduar që të zgjidhni problemet që keni patur në fushën sentimentale dhe profesionale. Shigjetari. Kjo do të jetë një ditë mjaft pozitive për të lindurit e kësaj shenje astrologjike, të cilët do të jenë plot energji. Mundohuni që të gjeni një zgjidhje lidhur me ndonjë problem që ju ka shqetësuar në raportin tuaj në çift. Britçapi. Yjet janë mjaft të favorshme për të lindurit e kësaj shenje. Do të përjetoni një ditë të qetë, qoftë në sferën profesionale, familjare dhe sentimentale. Ujori. Do të vijoni të ndjeni praninë e disa yjeve të cilat ju kanë shoqëruar gjatë gjithë javës dhe do të vijojnë të jenë prezente në fushën e ndjenjave. Por bëni kujdes vetëm me financat pasi parashikohet të ketë disa probleme të vogla. Peshqit. Po filloni të dilni nga një periudhë mjaft e errët, në punë do të çoni përpara disa projekte të reja. Ky është pikërisht momenti ku duhet të mendoni më seriozisht për të ardhmen tuaj.